Marveshje do të ketë efekt pozitiv të gjithanshëm. Do t'i bëj një pyetje për këtë në fund, po kam dhe një gjë tjetër. Kur mendoni që kjo marveshje mund të ketë një draft që të bëhet gati për të firmosur apo për të hedhur referendum, pavarësisht si do jetë vendimi i referendumit? Ju përmendët pak më parë pranverën. U mendoj që në fillimi pranverës së vitit të ardhshëm mund të jetë përfundimtar. Arrihet apo nuk arrihet? Ndërkohë, reagimet e shtypit kanë qenë kryesisht negative dhe pjesa më e madhe e komentatorëve kanë qenë